Italia in different gdzie mnóstwo tam zita dzieloja, do tego ja aż jest, że isha rodo na ruga, że plus a sajsza dobi, że plus czy nie jest, że tu ja to żyć na puna, że mam tu i tu mi wiesz, a my pun sztabie, że trejdem da hazy, że tu nie jest, że na puna, no i to szacze, a to to... Ta nie dogadali na mamie, że pse mamie jako przyjem sobie was zita, że no to bym nie dziura go da, bo to zira eda paranin, że dwie umar, że ju me zita. Kam wiesz, kto to szturkat? Kam wiesz, kto to szturkat? Nie. Kto kromar, edhe kto qanto kime me vete, sepse unë nuk kam marrë një qanto vogë. Kërë Roani. Kërë kështë në vazë, kërë kështë që të vëgjën të vazë. Në ti. Këto dhe shtëpë? Se vete ja këtë bërë. Tani do të dalin, do nëzirë këtë bëth ma adhen që përke rjetë në shtëpi. Dhe do marrë edhe një me vetë. Do marrë edhe një monopatin. Po, do marrë edhe një monopatin, se kjo nuk vjen do të rrethë më kënë, se e di me ju, është usuar me makinë. Dhe... Dhe si që dimi të gjithë janë, ju nuk e dimi, po ne më ka kemë marrë makinë nësë. Se të marrë me avionë. Dhe vetë nëse avioni nuk e mba makina. Edhe që të ndodhi neve në avion? Ne kam 5 ore gjysë atje. 5 ore gjysë, kemi ndi një orë në 3 orë në aeroport, sepse na u anullua fluturimi dhe u shtysi orare, edhe përveç kësaj, kemi rënë zonës ku vetë të qartë me autobuza dhe kemi ardhë në shtëpi në orën 9 të darë. Dhe gjatë gjithë këtyre orëve, ishte një lodhë të kanë. Njerëzit e shtëpis ishin bërë shumë me rakë edhe ishin hapë shumë panikë. Dhe për këtë dhe u përbër historinë në shqip nga përmimi. Do e hevim në vlog vete. Do të hevim në vlog, për në veskemi filmuar gjë, sepse nuk fikë telefonin. Atëherë njerës në ndodhi kështu, edhe e kishtë fluturimi në orën 2 e gjys, edhe... Edhe të gjithë e dinin që e kishtë fluturimin atëherë, pas taj në është anulluar në moment të fundit, edhe të vetë një person që unë fota dhe i pash, ishte ishin persona që ishin këtu, si mota edhe dhe blizit, kështë a fota dhe kështë a vëndë të një që fluturimi është anulluar dhe neve më të njësemi në orën 4 gjys, ose edhe më përfarë. Edhe jemi njësër në orën 5 e 10 nga Shqipëria dhe kemi ardhur këtu në orën 6 e gjys. Edhe në momenti që kam dalë nga aeroporti tu në Itali, kam përru me motrën, sepse më pra që dalë në stacion të më priste, dhe kisha tanë që më prit aty, sepse do vi, po se kur do vi, nuk ose isha në gjenia dhe unë, edhe në pas kësaj telefonate, kisha të ndur edhe më flajnë, i kisha tanë që do vi me autobus, në blenjëna, dhe në momenti që unë do i pjera autobuzit, po më fi telefonit, do më pata me të hakte me njerëzit të shpiz, edhe du të ndroja 2 stacione, dhe autobuzit i kontit hakte në orën 9, të tek zona të është në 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 Edhe plus dhe personi këtë që ishte bërë me atë, ishte burri, ishte panikosur dhe ishte bërë që të porë në të që është që neve erdo në shtëpi dhe që të që është kojnë një këpaj dhe të kalloj e që të ajo situatë. Nuk pata më nësi të fitëm loja, sepse si që thash në fitë në kohë nga orët e gjata që kam dhiju në për aeroporte, ndryshe nga era e parë që erda direkt në kore kord, sepse që loj dikush që mësodhi ku e të poshtë palatit. Bëllë të derën në... Shikoj një që balkon janë dhe më ta në skratë në në në... Erë në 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 të... Po i në kratë në... Ku po i kënë? Që të në të? Po nuk shënë në zjo! Nuk shënë në zbërës në përshë? Jo! Ok, njërës të panel të mbyllë dhe dojë vaj dhe rrëtë me vetës dhe pështë të tati. Kënë që e përë? Duke që që? Për shqetë në të. Ba, ra, pos, pa kam të Roani nuk do jetë më pjesë e kanalit tim. Do t'i fshit gjitha videot që... Gjitha pjesët ku është Roani të këtë videot e mija do t'i fshit.
Nuk e vetë si se do të shjo ti, ma fitur e mirë e mirë si e të di unë. Do të lë vetëm vetën ti. Ishte një prank! Ma të prank, u prank, nuk e taj ty. Ishim ullur të një parë këtu edhe pohanim ato gjyrat që porëm të kanali edhe pohanim e Amarilis e nishim duke hozëra me njëri tjetëri edhe pohanim të një vrua edhe mami me ndovi që ishte italiane dhe i ta fëmijve që bonus duri këta se i tash kësaj gruas të tushë i qenë se ka të qenë kjo edhe me ndovi se ishte italiane edhe ajo tha kjo tha nuk kam qenë që jam unë lopë Na ha! Falemderit, shpirt! A, më po si fërë, se nuk jam po të fërë! Mendoj i dëshirë! Dhe se që mbesa! Na me e bëj për më shpi! U regalo për te, nëna! O, vasë është gjithë se ka për mama e... Orion! Uuuu, kedi! Grazie mister per averci fatto passare una bellissima estate. Dhe ju të regoj se qëfar më urat e kako të pone. Urat disa gjyra të domstoshme. Në isë tjallë që më duheshin e të më mëngoni, sepse nuk arrita të mirë do të në Shqipëria, për paktin që ishin gjyra të lëngshme dhe nuk mi lejoni në aeroport. Unë kam një të po mbarëvën të në të shtëpit. Mbaroj edhe gjela edhe ndo dalë pak të shkoj të mbush ujë. Këtu funksionojnë disa qezma dhe kanë ujë të pishëm që mund të mbushësh kur nuk ke me ujë të blerë. Dhe, unë e kam një tiki të mbushëm e tika të qezma se sa tiki në market edhe të blej ujë sepse është më largë. Dhe kështu pia jonë, do të shikoni vetëm topa futboli, stavime me futbolista, shikoni kështu medaljesh, e keni parasysh vetë se që duhet të kemi. Një vajzë, me emrin Leticia Leonel, këtu në YouTube, që më komenton në gjdo video dhe duhet të përshëndes këtu live.
vajza thotë që më ka parë në Gramsh, por nuk ka mundur të më përshëndesë dhe mua më vjen shumë keq për këtë gjë, sepse dua shumë edhe më bëhet shumë qefi kur ju më ndiqni në YouTube dhe më përshëndesni në rrugë. Kështu që Leticia, kur të flihim në shqipërinë, dua që të gjithë të takosh. Tani do shkoj te një praktikë për ma blend në tualet sepse ka pas shkurë dhe këtë vëlla nuk kam një pas shkurë. Tani do bëj pak vetë. Do të shkoj te telefoni. Do bëj edhe pak blush. Do të bëj blend sërish. Kontrollojmë edhe pak buzët. Do përdorim edhe këtë lip glossin nga Elf sepse i adhuroj, që të mos duket shumë lan, do e heq pak të bitë. Kjo ishte edhe make-upi për Diego për të mbushur ujë, që të mos i trembin këta italianë të të tëj. Kam jenës dhe para se më të njësë në shampur në Itali, Kamila më tha që mos më rëgjëta se kam mundë, ndërkohë që rëpët i kam jenës janë vetëm rëpa sporti dhe taka sporti. Pastaj këtu kemi Gloani, që i kam marrë telefonin e gjyshit dhe rëgjit në telefonin. Këtu janë edhe të gjitha medaljet e Kamilës. Këto që shofonë së ndashtë në mund të ketëve të tjera. Dhe tani do të tregoj të gjitha gjërat që kam marrë tek Aqua Sapone, ato që më duhesh normalisht. Dhe gjëja e parë që kam marrë është kjo kundadirsa, dove me këtë shije në shegës që ishte adhurim vete, kam bërë zgjedhjen e duhur, më pëlqen shumë dhe do riblej sërish. Okej. Kjo ishte diku te 3 euro, mos dëgoj. Pastaj mora këtë sprajtin e trupit që do ta përdor me Kamilën. Donin të mirënin dy, por ato aromat e tjera nuk na pëlqyen. Kjo ishte më e mirë dhe mora vetëm një gjë, ta përdorim këtë pastaj të marrim edhe tjetër. Okej. Dhe gjëja që mua më duheshe me se nuk bën, ishte kjo uri me qelar ose një larës fytyre, pasi atë timi nuk arrita ta mirë dot, sepse kisha në sasi shumë të mëdha, diku tek 200 ml, edhe në aeroport nuk lejohet, tani unë këtë e kam marrë edhe në Shqipëri, e kam përdorur dhe kam provuar, më pëlqen, është e mirë. Dhe kjo shoqëroi bashkë me disa tampona që mund t'i lash dhe t'i përdorë sërish derisa ta shikosh të arsyeshme që nuk bëj më. Jam kështu pambuk dhe është vlerë shumë e zgjuar, më pëlqen. Kishte tre copë, njërën e kam përdorur, po ishin mora edhe kurse në dhëmbë, sepse nuk përdorur në Shqipëri. Dhe tjetër gjë që doja të tregoja jurët, që shumë njërë mos kam dhënë një gjithë këtu që e mora në selenu, jo. Që e më të shumë kam patër. Dhe një këtë dolarët në këtu e kam marrë Kamila tek sporti dhe unë do t'ju pregoj. Kjo të qanta e njërë më super përqenë edhe me ndoj që dhja marrë Kamila. Dhe ka të bëjë një kujo të disë të qarë. Dhe të qarë kujazë. Okej, këtu e janë disa produkte. Dhe produkti i parë është ky dhe është pudra mushkonjave. Roani ka shumë frikë nga këto gjërat. Tjetër ishte edhe kjo me aloe vera. Mesa duke të shkrem duarsh, me sa unë kuptoj, dhe dhe është organik, është gjumore. Dhe tjetër ishte një larës intim dhe një shampo trupi. Këto ishin edhe dhuratat e kandidat nga një sferi të saj që i bënd të atë parullën të tjetë. Po, këto duhe bërë në ngramë. Bërë në ngramë shtë? Mhm. Ok, nësa të kemi në ngramë shtë në një komisjonë. Dhe kjo është ditë shka. Këto produktet më mi ka tjelë një fashë që kam qenë në bashkë punim për e disa vitesh. Më ka tjelë edhe qajra dupsimi, me atë termusin e vetë. Dhe edhe në fundit më ka sjell disa produkte lëkure, ka qenë edhe diçka tjetër, por ata ka përdorur mami. Edhe të dyja këto mami më ka rekomanduar që të ministre në Shqipëri që mund t'i bëja atë reklamën. Edhe tani që jam këtu, mund ta hap dhe mund ta provoj dhe të jap një review pozitive për të brendin këtu.
kam qenë shpeshherë në bashkëpunim me Brenda të huaj, por kjo nuk arriti të vinte në Shqipëri. Dhe gjithmonë kam dhënë adresën e mamit dhe pastaj kam marrë pasia në Shqipëri. Kjo është një mask detoksi dhe është ashtu. Më se duket është një argjile. Duket interesante, por do duhet ta provoj. Këto ishin edhe gjërat që doja t'i tregoja për momentin, tani do ikim të bushim ujë. Jo, pse s'e kam të kam të gjë. Ne ka thënë 1000, këto ishin produktet. Do të fuash vetëm 1000. Ose pse ti bësh shumë zhurmë dhe unë nuk mbaj mend se çfarë them. Kemi ullur dhe po presim mami dhe babi, se janë nga ardhur edhe ka dojnë të kjo rrugën. Kapsër jeshtë. Ku është më mirë, në Italia apo në Shqipëri? Në Italia po vetë. Kapu të kapu, jo. Ajo që më pëlqenë më shumë këtu në Italia, ose në këto qytetet e mëdha ose në Europë, është fakti që mund të furnosh pa problem, dhe nuk të shef asë njëri dhe nuk do t'ja di njëri se qëfar je duke bërë ti. Ndryshe nga Shqipëria që në qo se dikush të shef një telefon në dorë, është shumë kurios të di se qëfar je duke bërë. E rëdhi pasajgjiri parë. Pasajgjiri alu në dy. Nuk të dhe të kisha një bua, si ali. Kështë të ti. Në bua si ali, të dhe të kisha shumë. Të dhe kesh më një? Po do të të më, këtë vej, këtë vej. Po jo, mizdi. Po të vikë në stretë? Ja. Po të vikë në stretë? Për kështë kasë dytë. Nuk dojkim e makinë, dojkim këmë. Ora! Se e shafe. O zemër! Që i fute ke fazi? Han? Makina? Ate që i kështë vendet. Ku është makina? Ka vërë një masë. Arli, ku është makina? Makina. Hip më mirë të ka të tjera, tip të ka e tjetra më mirë, sa të lëvizin, ashtë. Shqyrë, Rami, e betë vete? E kemi bërë vetë. Ik me një gona, Rami. Shut up. Tu të në gjithë e minë. Mi ku të leshtë tu, të është të haja pa... E bërë! Si ta acarosh motrën në pishinë? Janë të gjithë në gjumë, përveç me dhe Kamilës, është ora 12 e natës, dhe unë të përfitoj nga rasti që të bëjmë një market haul, dhe të tregoj se qëfar ka marrë Gjojë sot, përveç haulisë të qumshit.